بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد، وبعد. فلندريمي ثلاثريمي تقوم فتم الله جل شانه وجل جلاله فتم أتى فلندريم ذا فتم برتي فاليا انديهم رحمة ذا برتيت كركوم درسا صلوات ذا سلامة متبرزي مرتا إدرغوين بفولنا بيغمبريس بي بشتار دريشوس بي إدوكاتورين تون سوبرم بي محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم بي فاميلنا تي تندرشمة mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ato të cilët e ndoqën, ndjekin dhe do ta ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar besimtar, urime muaj i shenjtë i Ramazanit, lusim Allahun xhelleshanuhu ve xhellaluhu që na nxjerr nga ky muaj të falur dhe na gradoj me xhennetul firdaus. Pikë së pari, Allahu xhelleshanuhu ve xhellaluhu në ka premtuar dhe në ka dhe një premtim të math në librin e ti në Kur'ani familart, i cili premtim është se ne do të shohim Allahun fuqiplot në ditën e premtuar. Mirë po, a vlen ky premtim për të gjithë njerëzit? Ne, si besimtar musliman, duhet që të stolisemi me petkun e devoqëmëris, me antë kësaj, që të arim kënaqësin e Allahut fuqiplot dhe të shpresojmë që të shohim Allahun fuqiplot në ditën e premtuar. Muaj i shenjtë i Ramazanit është një shans tepër i madh për ne si besimtar që të stolisemi me këtë stoli të devoqëmëris, ku Allahun fuqiplot në ajetin kuranor thot Bismillahirrahmanirrahim, ja ejuhel ledhina amenu, kutiba alejkum usiamu, kema kutiba ale ledhina min kablikum, leallekum të tëkun. O ju që keni besuar, u është bërë obligim juve agjerimi, si që është bërë obligim edhe për popujt para jush, me antë që të kësaj që të jeni të devoqëm. Dhe nga ky ajet kuranor, ne kuptojmë se edhe popujt e më hershëm ishin të obliguar me agjerim. Në forma dhe në mënyrat të ndryshme, mirë po të gjithë popujt kanë agjeruar, si që jemi edhe ne, umeti Muhammedit a.s. Mirë po, qëllimi kryesor i të gjithë popujve ka qenë devoqëmëria, që të jemi të devoqëm. Allahu Gjellëshanuhu na potencon në ajetin kuranor, leallekum të të tëkun, që me anë të agjerimit në tonë, ne të arim devoqëmërin dhe kënaqësin e Allahu të fuqiplotë. Mirë po do të ndalemi se çfarë është devoqëmëria. Devoqëmëria është që të largohemi nga veset e këqija, të largohemi nga haramet dhe të respektojmë urdhrat apo obligime që na ka dhënë Allahu fuqiplot. Se çfarë është devoqëmëria, dietarët na kanë treguar neve dhe kanë definuar ato. Sa që disa prej dietarëve, ajetin kuranor, leallekum të tekun, që të jeni të devoqëm e kanë komentuar që të largoheni nga mëkatet. Omer ibn Abdulazizi, një prej udhëheqësve më të drejtë, e ka definuar takvallëkun apo devoqëmërin duke thënë se takvaja apo devoqëmëria nuk është që të agjerosh ditën dhe të falësh namaz natën. Mirë po, devoqëmëria është që të largohemi nga veset e këqija, nga haramet dhe të respektojmë urdhrat e Allahut fuqiplotë. Me anë të këti definicioni, ne nënkuptojmë se duhet të agjerojmë shpirtërisht, truprisht dhe të largohemi edhe nga veset e këqija, të agjerojmë mirë po të lëmë edhe përgojimet, të lëmë edhe mëkatet dhe të t'i respektojmë urdhrat që na ka urdhëruar Allahu fuqiplot. Është pyetur Omer ibn Khatabi radiallahu anhu se çfarë është devoqëmëria dhe ai është përgjigjur. A keni ecur ndonjëherë në një rrugë e cila është përplot me gjemba? Dhe jam përgjigjur po, kemi ecur dhe jemi kujdesëm në maksimum që të ruhemi nga gjembat dhe të kemi kujdes që të mos dëmtohemi. Omeri radiallahu anhu ka thënë, e njëjtë është edhe devoqëmëria, të ecësh në një rrugë e cila është me gjemba dhe të kesh kujdes që të mos dëmtohesh. Kjo pra është devoqëmëria. Kurse
Aliu radiallahu anhu e ka definuar devoqëmërin me katër fjali, duke thënë se, et takua hua el khaufum min el gjelil, takuaja apo devoqëmëria është frik respekti ndaj Allahut fuqiplot, apo frik respekti ndaj krijuesit të gjithësisë. Kjo ishte e para. E dyta, wal amelu bit tenzil, të punojmë dhe të veprojmë me atë që është zbritur. Pra, ka pasur për qëllim Kur'ani familjar. Të punojmë siç na ka urdhëruar Allahu fuqiplot dhe të punojmë sipas Kur'anit Azimushan. E treta, për definicionin e devoshmërisë është wal qanaatu bil qalil, që të jemi të kënaqur me atë që na ka caktuar Allahu fuqiplot. Në qoftë se ne jemi të kënaqur me atë që na ka caktuar Allahu, padyshim se do të jemi të lumtur dhe do të jemi të pasur. Mirpo, në qoftë se nuk jemi të kënaqur me atë që na ka caktuar Allahu, atëherë nuk do të kemi një jetë të lumtur. Dhe e katërta, wal isti'dadu li yawmin rahil, dhe të përgatitemi për në botën e ardhshme. Të përgatitemi pra për në botën tjetër. Dhe duke i plotësuar këto katër fjali të cilët na ka thënë Aliu radiallahu anhu, ne padyshim që do ta kuptojmë dhe do ta dimë vlerën e devotshmërisë. Pra, të kemi kujdes dhe të kemi frikë respekt Allahun fuqiplot, të punojmë si na ka urdhëruar Kur'ani famëlar apo Allahu xhelleshanuhu nëpërmjet librit të tij, të jemi të kënaqur me atë që na ka caktuar Allahu dhe të përgatitemi për në botën tjetër. Këtë mesazh do ta përmbylli me hadithin e pejgamberit alayhi salam, ku na ka treguar për devotshmërinë dhe rreth agjerimit se si ne duhet të agjerojmë si besimtar, duke na thënë se ai njeri i cili nuk e lë fjalët e rrejshme dhe punën me të, Allahu xhelleshanuhu nuk ka nevojë që ai të agjerojë. Nga kjo nën kuptojmë se ne si besimtar, ne si musliman, duhet që të agjerojmë dhe të largohemi nga veset e këqija që na shoqërojnë neve. Dhe të kujdesemi që sa më shumë të largohemi nga veset e këqija dhe të bëjmë punë të mira. Qëllimi final i agjerimit nuk është që ne të dobësohemi në peshë apo të shtojmë peshë. Qëllimi final i yni është që të peshohemi me imanin ton dhe të përgatitemi për rrugëtimin ton drejt Xhennetul Firdausit. Në fund elusim Allahun Xhelleshanuhu ve Xhelle Xhelalu që të na bëj prej të devotshmëve, elusim Allahun fuqiplot që të na stolis me petkun e devotshmërisë dhe të na takon të gjithëve në Xhennetul Firdaus. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.